Shumë nga ju mund të keni dëgjuar për njerëzit që ankohen për kujtesën. Mësojmë shumë fort dhe nuk vajmë në asgjë. Edhe ju vetë mund të ankoheni për një gjë të tillë. Kjo është relative. Të gjithë mendojnë se mund të kujtojnë pak më tepër, mund të dinë pak më shumë dhe mundet që në memorien e tyre të ketë më shumë gjëra që ata i kanë mësuar. Pse ndodh që neve nuk mbajmë mend gjërat që kemi mësuar? Ka një arsye të thjeshtë, sepse ne nuk i implementojmë në jetën tonë gjërat që kemi mësuar. Kjo është arsyeja kryesore. Po si ta bëjmë këtë? Si mundet që të realizojmë një proces të mësuari dhe të përvetësuari të gjërave dhe ato të qëndrojnë shumë gjatë në jetën tonë? Ka një formulë të thjeshtë. Nga studimet që kam bërë, kam gjetur një formulë me disa hapa, duke e konsideruar të mësuarit si dy procese. Procesi i inputit, i gjërave që hyjnë në mendjen tonë, dhe outputit dhe implementimit të tyre në jetën tonë. Së pari, të ndajmë se sa kohë do të japim inputit dhe sa kohë do të japim outputit. Studiuesit thonë që koha që do të japim outputit, pra implementimit të asaj që ne kemi mësuar, duhet të jetë së paku dy fishi i asaj që neve kemi mësuar. Vetëm atëherë neve mundet të quhemi kompetent dhe mundet që të kemi përvetësuar gjërat që kemi mësuar në jetën tonë. Gjithçka fillon me inputin, pra me gjërat që ne mësojmë. Ne duhet të zgjedhim informacionin që mësojmë. Ne duhet të zgjedhim atë që të jetë me të vërtet kualitativ dhe nga ana tjetër, koha që i ndajmë duhet të jetë po e tillë, duhet të jetë kohë cilësore. Në momentin që neve mësojmë, lexojmë diçka, pa kaluar 10 minuta, 15 minuta, duke mbajtur telefonin hapur, dhe neve shikojmë mesazhin që vjen, shikojmë emailin që vjen, atëherë ne kemi vrarë momentin. Ne jemi shkëputur nga të mësuarit dhe tashmë neve nuk do të marrim një rezultat siç prisim të merrnim nga ky i mësuari. Pra ajo që ju sugjeroj për sa i përket inputit, momentit të marrjes së mësimit, është që të fokusoheni tek një gjë, të mos bëni shumë punë një herësh, po të bëni një gjë dhe 100% fokusimin tek ajo. Kjo do të ngjelet më shumë në mendjen tuaj. Por a mjafton kjo? Natyrisht që nuk mjafton. Duhet edhe që të implementohet. Hapi dytë që unë ju sugjeroj është reflektimi. Të reflektosh se si unë mund të implementoj në jetën time. Çfarë përfitoj nga ky tekst? Çfarë përfitoj nga ky lexim? Si mund të më shërbejë në jetën time kjo gjë që unë përvetësova? Kjo të çon pastaj në hapat konkret që ti të implementosh në jetën tënde këto gjëra që ke mësuar. Dhe hapi i tretë pra është implementimi në jetë. Vetëm kur fillojmë të implementojmë në jetë dhe të arrim që të implementojmë jetë. Gjërat që kemi mësuar, vetëm atëherë ne veçuemi që i kemi përvetësuar ato. Në momentin që nuk i kemi bërë një diçka të tillë, atëherë ajo është një kompetencë iluzive. Pra është iluzion të menduarit se neve e zotrojmë një diçka që nuk e kemi ushtruar asnjëherë. Nuk e dim që a e dim, por thjesht pretendojmë se e dim atë. Një shembull në histori janë sahabët e profetit Muhammed, paqja dhe bekimi i Zotit qofshin mbi të. Ata nuk mësonin një ajet tjetër derisa të implementonin ato mësime që kishin marrë, ato çfarë kishin mësuar nga ajeti që kishte ardhur përpara. E njëjta gjë mund të ndodhi me të gjithë njerëzit. E njëjta gjë mund të ndodhi me juve. Në momentin që juve fokusoheni dhe implementoni gjërat që keni mësuar deri tani, atëherë ato do të jenë pjesë e jetës tuaj, një pjesë natyrshme e jetës tuaj dhe do të kthehen në shprehjet tuaja. Hapi fundit i outputit është ti ndash me të tjerët, ti mësosh dhe të tjerëve këto gjëra. Duke u shpërndar të tjerëve, duke u mësuar të tjerëve, juve përfitoni dhe vetë. Pra, Zoti të jep shpërblimin direkt të asaj bamirësie që ti bën, se në fund fundit që ti mësosh njerëzve është një ndihmë shumë e madhe për ta, por njëkohësisht kjo është një ndihmë e madhe për ty. Pra, në momentin që neve duam që këtë cikël ta përmbushim me sukses, duhet që të japim kohën e vet inputit, po ashtu edhe outputit, dhe ne do të jemi më të suksesshëm, do mbajmë më shumë dhe do të përfitojmë nga mësimet tona.